është disa vendime që ka shtyrë përpara pikës pare shteti i Serbisë, por natyrisht edhe të që të gjendet një zgjidhje për sigurinë ku policia e Kosovës, KFOR-i, Euleksi rregullojnë gjendjen tash edhe në të ardhmen për funksionimin e komunave të Kosovës atje. Zotri Goashi, marë parasysh deklarimet e ditës sësotme dhe ato që ndodhen në ditëve të fundit, si e shenin këndvështrimin tuaj, a ka lëkundje të raporteve Kosovë-SBA dhe si e parashikoni si do të vazhdoj tutje kjo marrëdhënie mes dy vendeve? Nuk do të thoja që ka lëkundje, por këtu janë, është një moment ku vrehet një dallim mbase serioz në qasje mes SBA-s dhe Kosovës dhe për atë arsye pra, fillimisht dallimi është aty ku SBA duan të jenë shumë të mirë informuar edhe me bashkërendim të bëjnë të bashkëndojnë pra veprimet në pjesët veriore të Kosovës, për shkak se ato ka një ndikim mbi gjendjen e sigurisë për të cilën pastaj KFOR-i me ushtarët amerikan do duhet të kujdeset. Kështu që në një farë forme SBA-t kërkojnë që të mos merren veprime për cilët ajo pastaj do të rrezikon vetë ushtarët e saj dhe nuk do ta di se si rrjedh situata. Kështu që ajo është kërkesa kryesore, besojnë dëshkimet që kanë ardhur ajo për mos pjesëmarrjen e forcave të Kosovës në Defender 2023. Është për shkak të dhënjes arsyes, dhënjes sinjalit qartë që shiko, ajo nuk është mënyra se si ne duam të zhvillojmë raportet e bashkëpunimit dhe kjo është një shenjë serioze se duhet ta plotësojmë pra mos pajtimin këtu, por natyrisht duhet mos kemi mos pajtime të ngjashme në të ardhmen. Për një gjë për ta thënë është kjo është me një mend situatë e komplikuar ku veprimi dhe profesionalizmi i policisë Kosovës është vërë qartazi. Ne shohim për shembull edhe ku zëvëndësua flamuri i shtetit serb me atë shtetit Kosovës, kishte një lloj kujdesi të jashtëzakonshëm për flamurin serb, ndonëse ne gjithë dim se çfarë dhune ka qëndru prapa ati flamuri për shqiptarët e Kosovës. Kështu që personizmi ka qenë i qartë, tentimi ka qenë që të kryetarët ushtrojnë detyrat nga zyrët e tyre, me kërkesë shumë legjitime brenda një shteti sovran, mirë po mënyra se si është arritur deri aty ka mundur të plotësohet dhe unë besoj që mënyra se si në të ardhmen të ketë edhe kryetar në zyra, por edhe flamur në ndërtese, edhe polici të Kosovës që veprojnë lirshëm në pjesën veriore, do të arrihet nëpërmjet bashkëpunimit shumë të afërt që bëhet Kosovë. Zoti Goashi, po thoni që në rast se katër komunat veriore do të shkojnë edhe një herë në zgjedhje, këto le të quajmë sanksione të SBA-s nuk do të vazhdojmë, pra po flasim për ato që dhe ambasadori amerikan në Kosovë Jeffrey Hovenier i tha në një takim me gazetar, kundër të tjera përmendej edhe për pos përjashtimin nga Defender, përmendej edhe mos lobimi SBA-s të shtetet mos njose.